Shikues të nderuar, mirëmbrëma me debatin e zgjedhor argument. Jemi në javën e fundit të fushatës zgjedhore për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 11 dhjetorit. Partitë politike pjesëmarrëse në procesin zgjedhor në këtë periudhë patën mundësi të shpalosin platformat e tyre, përmes së cilës tentuan të bindin trupin votues për të votuar opcionin e tyre politik. U than fjalë të mëdha, premtime të shumta, zotime për shumë çka. Fare pak u fol për dështimet apo për premtimet e pa realizuara. Por marrë në përgjithësi, fushata zgjedhore vlerësohet si pozitive. Disa parti u përqendruan në kritikat ndaj oponentëve të tyre, ndërsa të tjerat shpalosën projekte të ndryshme. Por çka mund të presim në 3 ditët e fundit të fushatës zgjedhore? Partitë politike kanë befasi? Të gjitha këto dilema do t'i shtjelloj në minutat në vazhdim me tëftuarit e mi dhe tuaj. Driton Kuqi, përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim, Idriz Orana, përfaqësues i Partisë Demokratike Shqiptare, Albert Musliu, analist politik, dhe Ylber Sela, profesor universitar. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin Argument. Ashtu si që se ka në fillim, kanë ngelur vetëm edhe 3 ditë të fushatës zgjedhore për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 11 dhjetorit. A mund të fillimisht të na jepni një vlerësim se si e vlerësoni mbarvajtjen e saj deri në ditën e sotme? Bashkimi Demokratik për Integrim është mjaft e kënaqur nga mbështetja dhe angazhimi i qytetarëve për kandidatët dhe platformën e saj. Ne i falenderojmë që të gjithë dhe shpresojmë që ky pozitivitet t'i bëjë të gjithë të shkojnë në qendrat e votimit së bashku me njerëzit të tjerë dhe të votojnë opcionin më të fuqishëm deri tani, numrin 3 dhe Bashkimin Demokratik për Integrim. Rreth asaj sa i takon se si ka shkuar fushata, gjithmonë kur Bashkimi Demokratik për Integrim është në qeveri dhe qeverisë, në më thanë Republikën e Maqedonisë, fushata është mjaft pozitive, e qetë, mjaft konstruktive, kështu që vlerësoj dhe mendoj që kjo fushat ishte shumë pozitive, me elan të veçantë po hym në javën e fundit të 11 dhjetorit dhe fitorja e Bashkimit Demokratik për Integrim është e padiskutueshme. Zoti Idris, a mund të jepni vlerësimin tuaj për mbarvajtjen e fushatës zgjedhore deri në ditën e sotme? Fushata zgjedhore deri sot nga ana e Partisë Demokratike Shqiptare është një fushatë e cila ka pas një hund të madhe nga ana e antarëve, gjithësisht qytetarëve shqiptarë, të cilën në mënyrë masovike kanë prezentuar dhe kanë marrë informata të duhura, të cilët ne i ofrojmë qytetarëve shqiptar për daljen nga kriza dhe kuptohet se në krahasim prej partisë apo oponentit politik të cilët e kemi Bashkimin Demokratik për Integrim, të cilët ishte i pritur në Kumanov me Gurzi, ne i thojmë qytetarit shqiptar, ne ishim në opa i pritur me Lule, ne për dallim nga ata, ne themi se duhet të jetë e qetë, duhet të jetë konstruktive dhe duhet të demonstrojmë dhe të tregojmë një kulturë të lartë ne shqiptarët që ajo ditë duhet të jetë ditë festive dhe kuptohet se forma më e mirë nuk duhet të jenë gurzit, por duhet të jetë vota të cilën duhet të dënojnë këtë politik të dështuar dhe politik e cila e ka poshtruar dhe përbuzur çdo shqiptar, çdo familje shqiptare dhe një herë për gjithmonë këto të jenë në histori të shkojnë për shkakun se kemi shumë dështime, vetëm dështime që i kanë ndodhur shqiptarët, shkaku se ato gjithmonë premtojnë, por kur nuk kanë realizuar dhe nuk kanë dërmën të realizojnë nga arsyeja dhe shkaku se kanë tregu një pavci dhe një pamotësi për që proceset për para dhe kuptohet se ne jemi dëshmitar gjithashtu dhe ditëve sidomos mund flasë gjithkundi kemi informata, mi po mund flasë në njësinë zgjedhore numër 1 që shqiptarët janë të shantazhuar, janë të kërcënuar, shqiptarët janë në atë shpatën e demonit nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim, do të thotë ka një frikë i jashtëzakonisht e madhe edhe në aspektin psikologjik, po edhe në aspektin fizik të njerëzve të cilët janë në administratë. Mendoj dhe shpresoj që këto presione dhe këto kërcënime do të ndalen nga oponentët se arsyeja para se gjithash ai i cili do të fiton nuk bëhet fjalë se për karikët dhe vendet të cilën do të jenë ulse në parlamentin e Maqedonisë, po para se gjithash do të fiton shqiptarit, do të fitojmë të gjithë ne. Për atë arsye i lus mos fillojnë dhe mos të ndalin këto presione të cilat. Zoti Albert,
pasi që Maqedonia kaloi një periudhë të rëndë të krizës politike, jeni të befasuar me mbarvajtjen e fushatës zgjedhore deri në këto momente, është ajo në përgjithësi pozitive? Duhet të bëjmë distinksion ndërmjet bloku shqiptar dhe bloku maqedon. Mendoj se relativisht bloku shqiptar ka qenë pozitive. Domethënë nuk ka pas kampanjë ekstra negative, po kanë tentuar gjithë kontestuesit dalin me atë që ofrojnë. Normalisht se te opozita ka vërejtje për punën e partijisë në pushtet, po në përgjithësi kampanja ka qenë pozitive në krahasim me palën Maqedonë, ku ne kemi një kampanjë negative shumë më shprehun, po bile dhe incidentet cilët kanë ndodhë, më shumë të kanë ndodhë të palën Maqedonë, se atje mund të them më të përgjakun janë këtë moment palët cilët kontestojnë, edhe kemi pa edhe incidente. Thashtë, të palën Shqiptare është, si pas meja është pozitive, se kemi subjektet cilët janë në parlament, kemi ato që janë jashtë parlamentit, po ma shumë luftojnë me ide, me atë që ka e ofrojnë, normal se kur ofrojnë diqka, duhet të krajësojsh me atë që është. Këtu partija në pushtet kërkon kontinuitet, e ofrojnë, e sëqaron qëka ka mund bëhet, qëka s'ka mund bëhet, parti që janë jashtë, mendojnë që janë opozite dhe jashtë parlamentare, insistojnë në mos punën, por edhe i japin ide të vetë, si mendojnë ato ti zbatojnë. Fatkeqësisht edhe këtë herë ka mundu ai debati shumë ma aktiv, po bile edhe nivelin ma të nartë. Këtu mjen keq të them se e marim shembulin e palës në Maqedonë, ku nuk kemi pas balafaqim, duhet balafaqohet, që të mundemi ne disa pytjet cilët i kemi, ose ne si analistë, ose qytetarët, mund t'i parashtrojnë me qëllim që për ato të pytjet marim edhe përgjigje. Por relativisht ka qenë kampanja e mirë. Të shqiptarët uroj që deri në fund shkone, edhe ta hekim prej shpina atë barën cilën e kemi pas vitet e 90-ta, se incidentet fizike veçanërisht bëhen të pjesa shqiptare e Maqedonisë. Edhe e dyta, mendoj se këto zgjedhjen aqë të poniturume si nga brenda ashtu edhe nga jashtë, që gjithë edhe anomalit cilat eventualisht mund paraqiten, do të identifikohen. Ashtu që kjo më siguron se do të kemi një proces zgjedhor korekt. Profesor, kur flasim për një kampanjë, një fushatë të qetë, gjithë një flasim për ato, si që kemi pasur rastin e të kaluar, rathyrjen e shtabeve zgjedhore, por edhe kërcënimet fizike ndaj simpatizantëve apo militantëve partijakë, kjo gjë me të vërtet shumë pak ndodhi në këtë fushat. Mund të bëhet fjalë për emancipim edhe të militantëve, edhe të simpatizuese, po marrë në përgjithësi të votuesit në Maqedoni? Unë do të qa thënë dhe të lidhi këtë çështje me përgjinën. Dy partit politike shqiptare, më thënë, kanë qenë konstruktive në marrëveshjen e përgjinës, që është njërin dhe dyshin. Dhe ky konstruktivitet po vazhdon tani edhe në fushatën, më thënë, parazgjedhore. Dhe kjo është mirë për të përshëndetur që shqiptarët duhet të agojnë maturi dhe mos krijojnë incidente, sidomos edhe ditën e zgjedhjeve. Dhe kjo tip të një imazh të mirë, më thënë, nga faktori ndërkombëtar, të mirë. Dhe kjo do të na gëzojë të gjithëve dhe shpresojmë që këto 3 ditë që kanë mbetë fushata parazgjedhore mos kemi ndonjë incident, sepse ka tendenca nga grupet e caktuara, por këto nuk kanë pas ndonjë temë, ndonjë akces të madh. Shpresojmë dhe të mendojmë dhe të japim kontributin tonë, qoftë si qytetar, qoftë këto të cilët janë në partitë politike, përfaqësuesi partive politike, që të kontribuojnë që deri në 11 dhjetor procesi të shkojë qetë dhe deputetët, kandidatët për deputet, përfaqësuesi të partive politike të arrin sa më afër qytetarit, të shohin se çfarë hallesh kanë qytetarët e Lëvizjes Maqedonisë, të cilët janë Maqedonia ndodhet në krizë, ne të gjithë jemi dëshmitar që Maqedonia ka një krizë të madhe dhe shumë çështje duhen zgjidhje. Dhe këto zgjidhje normalisht janë në duart e politikanëve, ata të cilët do marrin besimin e qytetarëve, legitimitetin, që nesër kërkesat, hallet e qytetarëve të realizojnë, më thanë që ku duhet në parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Zoti Diton, bartës kryesor në fushatën zgjedhore të çdo subjekti politik është platforma. Sa vlerësoni ju se sa platforma e Bashkimit Demokratik për Integrim u akceptua te simpatizuesit, te elektorati dhe marrë në përgjithësi te qytetari i Maqedonisë? Si që thash edhe parës, mbështetja ka qenë shumë e madhe për gjithë platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim, si gjithmonë në kontinuitet në çdo cikël zgjedhor. Bashkimi Demokratik për Integrim hyn në garë me platformën të saj, me platformë voluminoze, e cila është rrugërfim, udhërfim
dhe zgjidhje e problemeve për shqiptarët. Uroj, por edhe shpresoj që edhe kjo platformë, këti cikli zgjedhor, e zgjedhjeve të 2016-ta, të sfidon çdo platformë, shpresoj që edhe subjekte tjera të kenë ndonjë farë platforme, të sfidon çdo platformë politike dhe do të jetë udhërrëfyesi se kah do të shkojnë shqiptarët 4 vitet e ardhshme. Strategjia e Bashkimit Demokratik për Integrim është e kombinuar, ajo vazhdon, domethënë, të troket në çdo derë të shqiptarit, të shpalos platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim, platformë cila në çdo zgjedhje prej vitit 2002 dhe deri më tani ka qenë fuqimisht e përkrahur nga shqiptarët e Republikës së Maqedonisë, nga ky komunitet i cili ka ndryshuar shumë esencialisht nga ai se çfarë ka qenë në vitin 2002 dhe shpresojmë që edhe kësaj radhe kjo platformë të sfidon të gjitha platformat tjera, por edhe të del fitimtare si zakonisht. Çka konkretisht ishte e kapshme për në ato tubime me qytetarë në mitingjet, ishte e kapshme për qytetarin, ishte e njohur platforma? Pa tjetër se po. Aktivi i Bashkimit Demokratik për Integrim, strukturat e ndryshme të Bashkimit Demokratik për Integrim, derë më derë, në çdo shtëpi, në çdo lagje, në çdo qytet, në çdo fshat, po shpalos platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe ne i shpalosim edhe zotimet tona. Zotimet ndër më të rëndësishmet janë barazi e plot ekonomike, konsensualiteti ekonomik dhe ajo që është më e rëndësishme, ndër më të rëndësishmet, finalizimi i bisedimeve dhe në integrimeve në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Zoti Orana, kishit probleme gjatë të prezantimit të platformës, ishte ajo e njohur për qytetarin, e akceptoj atë në mënyrë të le? Absolutisht, qytetarët janë të njohur me platformën tonë. Ne nuk kemi ndërmend të flasim me gjuhën e folklorit dhe të flasim gjëna të paqenja, duke pas përshu se Partia Demokratike Shqiptare është partia më e vjetër në Maqedoni dhe ka një eksperiencë jashtëzakonisht të madhe. Edhe kuptohet që ajo e cila është esenciale dhe kryesore është buxheti i Republikës së Maqedonisë dhe jo rastisht në platformën e Partisë Demokratike Shqiptare në 2009 dhe tash në 2014-2016 parashohim me mbindërtimin apo së ndërtimin edhe dy pikave më kryesore të cilët i parashohim në atë platformë. Oponentët tanë gjithmonë, si që ta edhe ministri, se kanë program voluminoz, ai program voluminoz mund që të qëndron vetëm në për vitrinat e partisë politike të tyre, kur asnjëherë nuk është realizuar dhe nuk mund të realizohet nga shkaku dhe arsye se partia e cila ata janë në pushtet gjithsesi është partia VMRO-DPMNE, të cilët e determinon apo e përcakton kahjen e investimeve, qofshin investimeve në Republikën e Maqedonisë dhe në këtë rast ato marrin vetëm thërmia apo themi troshka të bukës dhe kurseci nuk mund të vinë në shprehje interesi shqiptar, ku shpesh herë unë jam munduar dhe kësaj radhe do të mundohem të tregoj në vendet ku jetojnë shqiptarët, ja çfarë rrugë që kanë. Dhe të thotë, ka ja çfarë këtu, çfarë gjendje jetojnë shqiptarët. Mund të themi, ja rasti që ketë në gropa, alloq, e kështu më rrasë. Dhe të thotë, zotriu, minister, është një djalë i ri, është një djalë i cili ka perspektivë dhe mendoj që pritet në një kohë pak më të largët të jep potencialet dhe të tregon aftësitë e tyre, mirë po duke pas parasysh se partia e cila është BDG-a që 8 vite e mban në Ministrinë e Ekonomisë dhe si ne shqiptarët nuk kemi pa asnjë benefit apo përfitim nga kjo ministri, duke pas parasysh se këto janë shndruar në klane dhe janë në klane grupore të interesit të tyre personale kursusi për shqiptarët. Duke pas parasysh ish ministrin e ekonomisë Bekim Leziri, pasi që ne gravitojmë dhe jetojmë nga jo pjesë të eqajirit, ministri Bekim Leziri është nipi kryetarit të degës së BDG-s, kurse ministri aktual i ministris është djalteze i ministrit të kryetarit të komunës Qajirit, Izet Mexhiti, që do të thotë se këtu përplasjet e tyne janë klaneve dhe interesit personal dhe përfitimeve të familjeve të tyre. Kështu që mendoj dhe jam i bindur në atë se të gjitha këto programet të cilët janë të shkruar nga partia
bashkimit për integrim janë vetëm se për t'i lasur syt apo për sy e faqe para opinionit, sepse këto cikle zgjedhore të cilat kanë fituar zgjedhjet e kanë fituar bërdikin e poplit, nuk kanë mund t'i realizon dhe nuk kanë pa asni hajrë dhe asni benefit shqiptarët. Zotë Jorana, keni shkuar zhërë vetëm në kritikat e platformës së oponenti tuaj politik, apo edhe keni dhënë dhe raste konkrete se si ju do t'i gjithë të gjitha këto që i keni dediku, të gjitha këto mangësi si pasurës? Absolutisht nuk është e vërtet dhe nuk mund të bajtohemi një konstatim tuaj që ne vetëm kritikojmë. Dhe thot edhe Parlamenti i Republikës së Maqedonisë, po edhe unë ku jam aktualisht këshilltar në komunën e Shkupit, mund të jap disa konstatime apo themi të cilët janë të njohur nga ana e opinionit. Partia Demokratike Shqiptare nga përfaqësuesit e vet në parlament ka dashur ta përmison apo ta zbut përsa afërmi gjendjen e shqiptarëve, duke pasur parasysh se shqiptarët kanë një numër apo shumë simbolike në krahasim me shumën e përgjithshëm të buxhetit ku dedikohen në pjesët Maqedonin në krahasim pjesëve shqiptare ku jetojnë shqiptarët. Dhe ato janë munduar dhe t'i bindin edhe partnerin shqiptar i cili është në oponentin tonë BDI-n që të ndërhyjnë te partnerive të koalicionit Vëmëre dhe Pëmëre që ta destinon apo një pjesë të buxhetit të merë të qënët dhe shqiptare, se nuk është në regullë dhe nuk është me në fund të amandmaneve. Ajo është forma dhe mënyra se si, për shembull, partia opozitare ngritë zonin për t'i artikulu dhe për t'i tregu se kjo formë dhe kjo mënyrë e cila ato qeverisi nuk është në regullë dhe duhet ndryshon. Mi po për fat keq, ne kishim edhe një ngjarje dhe një historia, po pami jo të mirë nga ana e parlamentarëve tanë, nga arsyeja se ajo më ka ndodhë dhe muhe, në këshillin e qytetit të Shkupit, se këta zotrit të cilët janë komot, se këtyre nuk i mungon asgjë, shkaku se këta janë edhe ministra dhe janë deputet, pushtet, drejtora e kështu më radhë, dhe i kanë të gjithat mirat, mendojnë se edhe shqiptarët i kanë të mirat, kur ne flasim me gjuhën, jo për pas çështje personale mes me dhe zotrit ministër Kuçi, por ne flasim në bazë të faktëve dhe argumenteve të cilët çdo ditë ne ballafaqohemi, edhe ju, edhe unë, dhe zotri Ilberi sa e di edhe unë jeton në pjesën e Çajirit. Çajiri është shënduar në Kandahar, në Bangladesh. Çajiri ka probleme për çështje ekzistenciale çdo shtëpi shqiptare. Rrugët, asfaltimi, qofshin kanalizimet, kam edhe fotografi të ndryshme të tjera të cilët sot dua jo në mënyrë të kritikoj, por në mënyrë ilustrative, në mënyrë me pamje, vetë ju të bindeni dhe të regoni. Kur dhe t'jape dhe dhe totë, deputetet shqiptarë kanë gritë sërin, jo njëherë, shumë herë, mirë po nejmi keqë kuptu, edhe ato zëtritë, si kur që ndodhe një rast, prej karikës në, shajnë, ofendojnë, kur ne bëjmë me dije se ju nuk e qoni punën si duhet, ju nuk punoni për shqiptarët, ju në këtë rast, me këtë formë të bugjetit, shqiptarët janë të diskriminuar, shqiptarët janë, nuk e kanë marrë hisën ashtu si kur dohet. Do në ndalim. E dyta, flasë për vetë vetën, dhe të japë një shembull. Qyteti Shkupit ka 110 milion euro në vit, bugjet. Flasim për çështjet 30-40 milion janë parat të cilët i jepen për rrogat arsimtarve, për rrymëve. 70 milion janë në disponim të kryetarit të qytetit të Shkupit. 8 vite, 8-7 janë 560 milion euro. 560 milion. Flasë. As 5 milion euro për 8 vite në koalicion vëmëro me BDI-n, e cilja në këshillin e qytetit të Shkupit, nuk i ka marë. A mund të paramendoni? Për eridikacion, apo për tredhin e qenve, çdo vjet ndahen shuma maramense. 130.000 euro, 160.000 euro, suma sumare, për 8 vite, mbi 1 milion euro, është dhënë për qente ndacak. Kurse për alfabetin e gjuhës Shqipe, ku drejtoreshe e tyne është Purini, zonja Purini që kam respekt, ajo mundohet kërkon, lëmosh kërkon. Kjo është ajo të cilat njeve në iritone dhe gjithmonë bëjmë kritikat. Nuk ka që ka kërkohet, që ka kose ti e ki verdikin dhe ti duhet ti më qështë tavolinës dhe ta kërkohet shisën tane. Ajo, për gjdo vit, për ditën e alfabetit, ndahen 120.000
denar, që do të thotë 2000 euro. Për qend ka më tepër se sa për atë. Dhe e dyta, në buxhetin e kaluar për pas në kopshtin zoologjik për t'ia ndërtu, për t'ia rregullu atë shtëpinë e një far majmunit Koko me emrin, qyteti Shkupi ndan 180.000 euro, kurse shqiptarët në Saraj apo në komunën e Sarajit nuk kanë ujë përpije, nuk kanë kanalizim, nuk kanë kanalizim atmosferik, nuk kanë rrugë, dim të gjithë ne gravitojnë, për atë arsye mendoj që të gjithë këto të cilat fliten janë të kota, pasi që edhe në programin tanë, atë që edhe ju më kërkohet nga ana ime, ne një ndër pikat kryesore, 2009, edhe tash vazhdojmë me atë këmbgulësi dhe me atë kokëfërsi, se e vetëmja rrugë, e vetëmja formë, për pas qoftë gjua shqipe, qoftë flamuri, gjitha këto gjërat arrihet me ndarjen e drejtë dhe proporcionale të buxhetit të Maqedonisë. Përndryshe, të gjitha këto fjalë janë të kota që i shkruajmë këtu. Edhe atë ne insistojmë dhe jemi pritur shumë mirë nga ana e qytetarëve dhe shqiptarë dhe mendojmë që një herë për gjithmonë çdo parti, ka thënë edhe kryetari jon, që çdo parti e cila do të jetë fituese nga kampusi Maqedon, pa u plotësuar pikat kryesore, se në platformën tonë kemi shumë pika, mirë po, ato pika kryesore është një pozita juridiko kushtetuese shqiptare duhet ndryshojë, nuk e jemi mirë. E dyta, kemi vendimarja të jetë konsensuale, apo të jetë senat dy dhomësh, apo parlament dy dhomësh. E treta, ndarja territoriale, ndarja e drejtë dhe profesionale e buxhetit. Katër, gjua shqipe. 5, ndarja territoriale. Unë dhe zotri Kuqe dhe të tjerët jetojmë në getojzim 3 km, 78.000 banorë kemi në qajë. Ne nuk mund të përmendojmë, kemi zhvillim ekonomik e shumë rrath, ku çdo kush i pikë neve që jetojmë në Shkup nuk mund të përmendon një logik ose krye shëndosh, Vizbeku të bjenë në komunën e Karpushit. Nuk mund të përmendon. Edhe kuptohet, ndarja territoriale, detnitizimi i simboleve flamuri, stema dhe... Zëtë Lepson, kështë edhe një replik? Po, pa tjetër, pasë diskutimi pak më gjatë të zëtë Tarana, dhe unë do disha të përgjigjem, të inkuadrohem, të promovojmë, të përmendim platformën tonë. Përpjekja e Partisë Demokratike Shqiptare dhe zoti Torana për të sulmuar, akuzuar dhe interpretuar gabimisht çfarë bën Bashkimi Demokratik për Integrim janë përpjekje të ulta për fituar poena të ulta politike, por ama ato asnjëherë domethënë nuk orientojnë apo nuk promovojnë ndonjë zgjidhje të caktuar për një çështje të caktuar. Sa i takon Ministrisë së Ekonomisë, që nga koha kur profesor Fatmir Besimi ka qenë Ministër i Ekonomisë, me tutje edhe zoti Saracini, zoti Meziri, tani edhe unë, në Ministrinë e Ekonomisë ka një historie të suksesshme për zhvillimin e barabartë ekonomike dhe atë sa i takon zonave të Maqedonisë veri perëndimore. Jo më larg se 2 muaj kemi hapjen e zonës së lirë në Tetovë dhe një kompanie prestigjioze amerikane si që është Lear, e cila premton 3.000 punësime, vetëm i ka punësuar më 1.000 të tilë, zonë e Kërqovës, në të cilën zonë vetëm kanë nisur punësime në kompani amerikane, dhe zona e Strugës. Pastorjeve të sukseshme ne paralajmërojmë se do të hapet edhe zona e lirë ekonomike në Likovë. Sa i takon në organizimi të strukturave partijake në nga të cilët burojmë vijimet që të dy. Dega e Çajirit është një dege strukturuar mirë dhe organizuar mirë si shumë degë të Bashkimit Demokratik për Integrim. E kuptojmë lefin e Partisë Demokratike Shqiptare, e cila gjithmonë e përmend Çajirin. Çajiri, sa për ilustrim, në zgjedhjet e fundit parlamentare, fitoi Partinë Demokratike Shqiptare 15.000 me 3.000 vota. Në vitin 2011 fitoi shumë vota me pak vota. Në vitin 2009, kryetari i komunës, i cili qëndron pas shumë sukseseve në Çajir, edhe mbas dy javë e fitoi. Në vitin 2005, 20.000 xhiti sërish fitoi, por mos të harojmë këtu një fitore plebishitare në vitin 2006, kur Bashkimi Demokratik për Integrim i fitoi zgjedhjet dhe Partia Demokratike Shqiptare rinte mbas derës së VMRO-s dhe kërkonte pa legitimitet të shqiptarëve të futet në qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Se çfarë bën BDI-ja, tregojnë edhe Bashkimi Demokratik për Integrim shumë projekte të ndryshme. Platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim në zgjedhjet 2014 nuk është para pa Universiteti i Nën Tereza.
nuk u parapa, ndërsa ne po e realizojmë, aty do të mëson edhe fëmiu yt, edhe mbesa yt, zoti Hrana. Kur hiq? Po, zot, mbesa juaj studion në Universitetin e Tetovës, studimet e dispersuara në Shkup. Ju e keni themeluar Universitetin e Tetovës? A, Ali Ahmeti ka zyrtarizuar Universitetin e Tetovës, këta janë në bindjet e qytetarve, të cilët gjithmonë në mënyrë të fuqishme mbështesin Bashkimin Demokratik për Integrim, sa i takon qytetit të Shkupit, edhe këto mund të flasim. Si ka qenë para vitit 2002, si është tani. Vetëm unë, kur kam qenë në shkollën e mesme të ekonomisë, gjysat e landve janë mësuar në gjuhën Macedone, falë politikave konstruktive të Partisë Demokratike Shqiptare, e cili nuk luajti asnjë gur në qytetin e Shkupit. Tani ka mbi 400 të punësuar vetëm mësimdhënës, profesorë dhe profesoresha në shkollat e mesme të qytetit të Shkupit. Dalim edhe të buxhetit, nëse i takon buxhetit, në vitin 2017 do të investohen diku 210 milion denar vetëm në një investim kapital si që është sheshi i Skënderbeut. Më tutje vazhdojmë, për herë të parë, nga Ministria Ekonomisë do të investohen 30 milion denar në qarshin e Shkupit. Shkupi po frimon Shqip, Shqiptarët e Macedonisë po frimon Shqip. Tani, përpjekjet e kontinuele të vazhdueshme të një subjekti politik i cili në rast të parë e ka devalvimin, kriminalizimin dhe marginalizimin e faktorit politik shqiptare, ne nuk merremi me etiketime, ne nuk merremi me shantazhe, ne nuk merremi me provokime të cilat kanë për qëllim vetëm përfitimin e pojenave të ulta politike, zoti Hrana, ne jemi këtu që në 11 vjetor Bashkimi Demokratik për Integrim të jetë forca e vetë me politike e cila do të sfiton gjithë shka. Mi të rheqë zvardë në anët e tona në përbërë, lutem të shumë. Mos të bimë prej e, dhe me thënë, këto gjarje, mos të përvecojmë dhe mos të keqëpërdorim se partia demokratike shqiptare gjithmonë kur është në pushtet. Me thënë, ndodhin një qërshori, në qajir vrat, në haracin vrat, nuk më kanë qurë për asgjë, unë jam një doktorant i suksesshëm dhe ju jeni parti shumë i vjetër, 20 sa vite jeni parti politike, asniherë nuk mrinë të bëhesh ministër, sot do me thënë antarët e ri të Bashkimit Demokratik për Integrim bëhen ministra. Nuk kemi dorët e gjak, ose me thënë jeni plëtsish, gabim, mund të qytetarët do të vlerësojnë me datë 11 vjetor. Vetë fakti që ju jeni në qeveri dhe ju ndodhin këto gjana, çfarë do universiteti Nën Terezë, banë kulturum, edhe trego pak një pikëri, ende i ri, dëgjona nuk i kupton edhe nuk i din. Po i ri me 11 vjetor do të fitojë. Po shohin, s'është më nësi, mund të thash edhe prapë. Do të fitonë ju palimi si të ri, të ri. S'është problem atë. Të ri kanë qenë ushtarët e ÇK-s në 2000. Atë verdikt dhe atë besim të ju të cilët e mirë me vjedhje, me shantazhime, me kërcënime, unë nuk e dua. Ta them me plot sinqeritet, ta them, sepse do të shohim në 11-in, mirë po forma dhe mënyrën se ju si u theqni politikën, e kanë parë shqiptarët se ju vetëm janë ngërdit dhe janë bind se këto të cilët ju i flitni deri më tani. Çka flasim? Flasim për qytetin e Shkupit, shkollat e mesme në cilën kohë u bën obligative. Në ju kur ishit 2002-2006, për një vend, për një paralele, në gjimnazi apo shkollën e mesme Panqe Karagjozov, u deshke bët intervenime të shumta për të mundësu shqiptarët me hinë të regjistrohen. Kurse ne kur erdhëm, e bërëm obligative se shkaku se përqindja e shqiptarve në shkollat e mesme, sidomos po flasë për Shkupin, ka qenë në nivelin shumë turt, mund të them ka qenë 28-32%. Kurse me ardhen ton, ne e banëm me vetëmi qëllim që të ketë sa më tepër pjesë marrës, gjithsesi mos luftojmë për një klasë edhe të kërkojmë lëmosh nga ana e pushtetit. Po i bëhet këta? Po që në konë u bëhë shkollat e mesme obligative. Unë thash, një sem për të temë i ri edhe dhe gjana nuk i di. Po marrë në përgjithsi, edhe një sem. Po nëse ka mundësi në sekundë marrë. Vetëm që pak nëse më, se kemi endë dhe shumë. Sa i takon, asa i të cilët në qajrë, shumë bukur e dinë se që ka të këndodhë ti edhe që ka po të ndodhë me këtë ngjarje. Kujtja la, plumë, një plumë, te izet me gjitit, te ishtë, do me thonë, te kryetari i komunës, një personalitet, një aktivist juaj, nga shkaku se prej kur ju u banët minister,
ndodhi një gjahë të cilët ju e dëshifrut se paralës juaj ka pas rreth një tendeli. Ashtu e kumë dëgju, fjallat të cilët flasin njerëzit edhe kuptohë se kje probleme dhe të lashe nga komanda. Jo, të lotëm, se s'kemi në nëshkam shqip. Shumë bukur edinti, po jo, e shumë bukur, e shumë bukur edinti, shumë bukur, shumë komandant ka të ju, se ju këtë komandant asë një asë ka ushtarë në rëmë në që ka. Rego, të është mos të bimë, po në nivel të është me, po, vetëm e lutëm shkurëse, ishim për platforma, mos të... Jo, në jam për platforma, mos të... Sa i takon asaj që jemi i ri, të rinjë të në 2001 e ndryshuan statusin politiko-juridik të shqiptarëve të Maqedonisë, rinia do t'i prindë për para shumë proceseve të rëndësishme, nga kjo rini, nga listat e reja të bashkimit demokratik për integrim, për dëshëja dhe subjekte tjera, do të pësojnë debakën në zgjedhjet e 12-11 vjetorit, ndërsa për etiketime tjera, ne njohim Partinë Demokratike Shqiptare se me qëfar niveli të vokabularit miret, le t'ja lëmë shiquesve dhe le t'ja lëmë të vërtetës. Me një më bëdhjetë. Zëtë janë dhe, ju lutë. Baba em ka qenë për përdo. I flakë për dëshë. Baba em kur ka qenë për prosperitet, gjithë mund ka fitu të inë qajrë. Asë njerë për dëshës kemi qenë. Për dëshë kemi qenë. Asë njerë. Zëtë janë bërë, partit politike, gjithë një flasë për kampusin e partive politike shqiptare, e zgjodhen rrugën e vërtet, e zgjodhen rrugën e dur, mënyrën, metodën, se si ta prezentojnë platformën, se sa ajo ma të e për tjetë e akceptueshme për qytetarin? Ka një pjesë që është engelme për përpare, në më thënë ajo pjesë e tubimeve masive, është një tendesë që unë sinqerisht mendoj se duhet të kalohet, që duhet në të ardhmen prezentimet e subjekteve të bëjnë, ose në përmjet medjeve, ose takime qytetarëve, ose në përtupime partijake. Ajo bënë, po kjo smundi është prezente të pala Macedonasë. Pasarëm, ne kishim dy vikende që subjektet politike Macedonasë nga trunë me mledhe një numëri sa matë matë të atyre që i përmbajnë, edhe është një forme të regumes të fuqisë. Sistemi demokratik në nënkuplon shkoni në baskutisë edhe të votoni. Ju mund tini, sa të duni, po atë ditë që shkoni, shkoni individualistë edhe bile është edhe me ligje kontestume nëse ju shkoni 2-3 vetë votoni. Edhe mendoj se ajo pjesë nga dalë, mund të regoj se ma avantgardë janë shqiptarët, prapë edhe na qështje, po mendoj se ajo pjesë nga dalë do të hiqet prej skenës. Mu më intereson të shka tjetër, unë kuptoj nevojën e subjekteve për kontestim një në tjetërit, edhe ajo është pjesë që do të ju të aboni, atë nuk e mund të bëjmë ne. Po mu më intereson disa politika, në më thanë. Se shofim debat në opinion edhe për politika, e pam qëndrimin e zotit ta që për bashkëpunim shembull me Gruevskin, si një personi cili ka padi penale. Jo bashkëpunim. Për jo bashkëpunim. Qëndrimin për bashkëpunim të mundshëm. Ishte qëndrimi i prerë, se me një përqindje shumë madhe, besoj sa e do tjetë edhe qëndrimi i BDI-s, po ka disa temat që janë temat politike, jo temat aktiviteteve konkrete. Unë kuptoj stresin që e kanë qytetarët e Shkupit për shkak zhvillim disa pjesëve të Shkupit e mos zhvillimit tjerëve. Unë nuk e di pse nuk miret një shembull edhe duhet zotoheni për atë. Pavarësisht prej kontestit ose garës politike që do ta keni se zgjedhjet lokale janë mbas 5 muaj. Se si është e mundshme që votuesit Maqedonës për shembull në qytete me shumicë të madhe shqiptare në Tetovës, në Gostivarë, tjenë me rëndësi përshka këta saj margindës dërmjet DSDM-s dhe VMRO DPM-s, ato e rrisin peshën e vete, nga se kahjet në cilën ato orientohen, pastej i jep shansë ma shumë atit kandidati që të fitoj. Edhe ashtu do jetë, ashtu ku ka balans, normal është që aji treti do të ketë ndikim. A zotojni si në qytetin e Shkupit, këtë sinqerisht, e themu nuk jem banori vjetëri Shkupit. Pa zotojni, se pavarësisht luftën që do e bëni, s'ka lidhje kjo me zgjedhjet parlamentare, po pavarësisht luftës që do e bëni për zgjedhjet lokale, dhe është normale, ne nuk mund të imë sistem monis ku të kemi një parti. Pa zotojni se për zgjedhjet lokale, keni në marveshtje që në raundin e dytë, vota shqiptare vërtet jetë në vendosmarse, se ato mund të vendosin qytetin e Shkupit, kush do të jetë kryetari i Shkupit. Edhe me vendosjen e asisoj, do të keni qasje më të madhe në buxhet, se 100 milion euro janë shumë lekë. 110 janë shumë lekë. O shumë lekë, edhe është papranueshme për shembull, edhe sipas me tash unë jetoj në Gostivar, që të bëhet një bulevar i cili çon deri te kryqin Kislavot, a rruga e plastikës, për shembull, mos jetë bulevar.
A janë çështje profesore juridike, a çështje e veprimit arrogant të kryetarit Shkupit, që ne kemi pa sjelljen e kryetarit Shkupit edhe lidhur me digjuksin, një iniciativë që nisi Alsati, ai nisi Alsati, ku nisi? Me, nëse në opinion Alsati e si këshilltar. Shef, u tash nuk e di punën e qytetit e Këshillit Shkupit. Po duhet të them Alsati e bëni më publike, se është medium, edhe aty përgjigja e kryetarit Shkupit ishte të bane komision. Po nuk du të ndërhyj, për këtë dhe bisedim ma shumë edhe kur të vinë zgjedhjet lokale. Mu më bitreson disa tema. Ne kemi mbi 100 shqiptarë që janë në burg për shprejhje violences në procesin zgjedhjet. Ga bomba, dhe gjumë, se kreu i vëmëro dhe pëmënevës. Ka qenë thell i futur në keqë përdorimin e procesin zgjedhjet. Ajo është një natë pyetje. E dyta, i shofim sumat maramense që janë hargju për mënyrë arbitrare, që nuk është rastësisht që në marrëveshjen e Ohrit decentralizimi është pjesë thelësore, atë më një prej tre shtyllave është decentralizimi. Nuk është ajo se Maqedoni s'ka pas decentralizim. Maqedoni e matë decentralizu me ka qënë vitin 90, pas të ju centralizu. Po, suma maramense që janë kësë përdor, unë e përshëndes faktin që në marrëveshjen e Përzinës shpërndarja adekuate e bugjetit është pjesë e marrëveshjes së Përzinës. Ju e keni si obligim si subjekte pasti para qytetarëve tregoni kush çka ka bërë. Po për mua si qytetar është më rëndësishme se ajo është aty, është implementimi i marrëveshjes së Ohrit është pjesë e marrëveshjes së Përzinës. Gjithë këto tema që do të hapen. Po çështja e mospërgjegjësisë është çështje për cilën unë mendoj se subjektet politike shqiptare duhet të kenë qendrim të fortë para zgjedhjeve. Domethënë, sa do të ishte e kapshme nëse njëna ose tjetra palë fiton, kur e dim se njëna palë është kontestuese për prokurorin speciale. Vëmëro dhe përmëne është hapur që prokuroria speciale mos i vazhdojt mandati, ajo të kufizohet si është kufizu dhe rritash, ju kishit qëndrim se prokuroria speciale duhet të ketë mandat pa kufizum, dhe risa gjithë landet, ju e kishit njëtin qëndrim. Si do tjetë, a do tjetë kjo qështje që eventualisht nësi fitoni ju, dhe vëmëroja, që do tjetë pjesë e negociatëve. Kjo është çështë me rëndësi, se qytetarët shqiptar presin përgjegjësi. Si ka pas përgjegjësi për ato shqiptar që kanë dhunuar procesin zgjedhor, sipas me duhet të kenë përgjegjësi edhe ato të cilët e kanë menaxhuar procesin zgjedhor. E dyta, nëse futen qytetar të rëndom, ku edhe shqiptar të rëndom për keq përdorim, për korrupsion, a do të insistoni ju në procesin e negociatave që përgjegjësia të jetë pjesë e pjesë e negociateve. Ne mund të nëndodhe që personat cilët janë me kalzime penale të negociojnë juve në qeverinë e ashme. Si do tjetë qëndrimi i subjekteve politike shqiptare? E treta, shumë jashtë temës ishte restrukturimi i gjyqësorit. Për ne shqiptarët, jo vetëm 25 vitë të fundit, që 100 vjetë, gjyqësori është me rëndësi. Në me thonë, veprimi profesional i pa anshëm i gjyqësorit ka qenë me rëndësi. Ne shpesh i përmendim rastet konkrete, po kur flasim për gjyqësorin, thojmë ajo është temë që s'ka lidhje me. Jo, jo, ajo është temë që ka lidhje me shqiptarët. Edhe është temë që është thelpsore për shqiptarët. Sa përket për gjuhën, flamur, unë besoj se të, jo vetëm të ju si subjekte politike shqiptare, po të gjithë subjekte politike shqiptare ka qëndrim njëtë. Unë nuk di parti politike, vetëm të mbaroj pyetjen. Nuk di parti politike shqiptare cila është kontestuese. Për bashkëqeverisën, te BDI është bashkëqeverisje, te PDSH është veprim vendosje konsenzuale. Do më thonë, ato jënë për mu qasje, ju duhet t'i elaboroni. Për përgjithësi, për prokurorin speciale, për gjysor të veçantë, për korupcionin, për kriminalitetin, për personat e kriminalizum në qeverinë e arshme, unë mendoj sinqerisht se ne si qytetarë kemi nevoj për një përgjigje, nga se prej asaj varet edhe jeta jo në përdiqme në bas ditës. Zotë Jurana? Po, profesor. Këja, të kështë dhe pyte të drejtuar atë drejt për drejt të ta shvizar. Në regu, urno, profesor. Të ndërlidhe me... Të ndërlidhe me Albertin, se ta qështë që i prashoj Albertin, normalisht që tash më dihen se çka i pret partit politike dhe si e do marrë legitimitet. Profesor, për këto fare pak u diskutuam. Unë dhe Alberti këtë punë di më shpejt se raporti i Privës, rekomandimet që vijnë nga bashkinë ndërkombëtare dhe çështje tjetër që kanë ngjetur vite me radhë,
duhet gjenë zgjidhje. Dhe qeveria e arshme që do zgjidhet dhe ketë to çështje do miret. A duan apo s'duan, do i çojnë që të miret me këtë çështje. E dyta, ne duhet këtu ta përmendim para se të vim drejt 19 dhjetorit. Këto çështje që ti i përmendë ju, normalisht që duhet një bashkëpunim, se nuk vaje vetëm për shqiptarë shumë çështje. Dhe problemi është që faktorizohen shqiptarët dhe që sa të unifikuar, duhet mos përçohet vota shqiptare. Që tu do ta thami hapur që 5 parti maqedonase, 5 parti shqiptare kanë dalë këto zgjedhje. Ne e pam vitet e kaluara se çka ndodhi me 3 parti politike shqiptare, sa u përça vota, sa deputet, domethënë humbën shqiptarët, se interesi, se ne interesojnë interesi shqiptar. Interesin mbi partitë politike, sepse shqiptarët pesin zgjidhje dhe për shumë çështje të rëndësishme të cilat ata ngrojnë Republikën Maqedonisë sot e kësaj dite. Prandaj, kush do e mbaj përgjegjësinë për këtë përçarje dhe për këtë ulje të ulësve të deputetëve shqiptar në parlamentin e Maqedonisë? Dhe ajo që duhet ta themi hapur për të dy përfaqësuesit të dy partive politike parlamentare këtu, se sa do të dëmtoj koalicioni Rindje me BES, Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe sa do të dëmtoj Alianca për Shqiptarët, Partinë Demokratike Shqiptare. Më thonë, të gjitha këto, dhe atë që do të lidhem me pyetjen e juaj më herët, që ne po shohim ende retorika populiste. Dhe ka ardhur koha me pa gjuhën vendimtare. Shqiptarët e Maqedonisë dhe viti 2017 do jetë vit vendimtar. Dhe ata të cilët do fitojnë këto zgjedhje, domali legitimitet, duket që shumë çështje të cilët kanë të bëjnë me shqiptarët të vendosen në vitin 2017. Bashkëpunimi normalisht me palën maqedonase dhe me faktorin ndërkombëtar. Tash përgjigjem. Po. Vërtet se u parashtron shumë pyetje, kisha dashur të them se kuptohet nëse e keni dëgjuar deklaratën e partisë, kryetarit të Partisë Demokratike Shqiptare Zotrin Mirosaçi, gjithmonë ka thënë se ato të cilët janë të zhytur në krim, ato me ata nuk do të bëj qeverisje. Një ndër ato të cilët ka akpali dhe mendohet që ka keq përdorime në funksioni e tij, është kryeministri, ish kryeministri i Republikës së Maqedonisë, dhe kuptohet se me njerëz të tillë dhe sidomos edhe nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim, ata të cilët janë të zhytur në korrupsion, në krim, edhe punë të fliçura, normal që nuk vjen shprehje, duhet të jetë një shprehje ligji, duhet të sundon e drejta, edhe njerëz për gjithmonë të gjitha ata pa marrë parasysh kush janë. A janë shqiptarë, janë maqedonë, a janë romë, kështu me radhë, të gjithë duhet të jenë paraqyshit, duhet të jenë të barabartë dhe duhet të marrin dënimin e merituar. Se i takon gjyqësorit, kuptohet jo vetëm ju, por të gjithë opinioni i mbrenshëm, dulë në sipërfaqe dhe duhet në pak një sen që ka gjithmonë ne kemi potencuar dhe kemi cekur se nuk kemi gjyqësor të pavarur. Një ndër shtyllat kryesore të Kopenhagës është mu këto që institucionet nuk janë transparente, nuk janë të pavarura. Një pipikave që do të thotë se Bashkimi Maqedonia, edhe pse këto e kanë gojëm plot, që dojmë admirim dhe të thëmë hynë në bashkimin e Evropian, nuk i plëtsojmë gjënat elementare, thërpsore, një për atyre do t'jenë të pëmvarura, ajo gjyqësori. Gjyqësori është i politizum. Dhe ne ndëgjohëm nga bomat se ato me direktivat nga partitë politike, dhomat apo zyret, kanë dirigjuar se Alberti, Ilberi apo Dritoni, sa duhet të gjykohet, sa vjet duhet të marrë dënim, që do të thotë nuk kemi gjyqësor apo gjyqtar të pavarur, por thjesht kemi gjyqtar të politizuar dhe normal, unë dhe ti jemi pretendent për një fjalë shprehjes të na të kënaqësimi që ne mund të hym në burg, por shkaku se qeveritarëve nuk ju pëlqen një gjë. Dhe sa i të konë pregurisë speciale, cilë është formuar me kërkesën dhe si rezultat i pa aftësisë prokurorisë aktuale edhe pa anësisë, sepse ajo faktikisht e mbante anën e pushtetit dhe nuk i procesonte ato gjitha dilemat apo ajo që ka ndëgjuam nga bombat, kuptohet ishte rezultati i saj që katër parti politike të formojnë një prokurori speciale e cila prokurori duhet të shkon deri në fund. Partitë shqiptare duhet dhe jemi si parti, ne, unë flas në emër Partisë Demokratike Shqiptare, që fuqimisht do ta përkrajmë dhe një gjë e tillë u tregua dhe u demonstrua nga ana e kryetarit ton. Kur tha, kur doli nga prokuroria se gjoja se atë ditë në prokurori ka qenë një prej gjërave ka qenë përgjedhjet e falsifikuara në çajir, të cilat me vite në ndodhi. Dhe ai tha, kur drejtësia flet, politika hesht. Do të thotë kjo është një mesazh dhe një porosi shumë e qartë dhe e drejtë që ne nuk përzihemi
në punën e prokurorisë dhe gjyqësorit. Ne jemi që të ketë një gjyqësor dhe një prokurori të pavarur, të cilët do të ketë një çasje të barabartë për të gjithë dhe normal ato të cilët e kanë fyer ligjin dhe kanë bërë gabime, duhet të dënohen dhe të marrin dënimin e merituar. Por atë arsye ne në këtë rast në gjithë punë jemi shumë qartë. Mund të po. Po. Domethënë unë nuk kam dilemë se BDI-ja, BDSH-ja, se kam pas kontest për themelimin e prokurorisë speciale. Po kur dhe bisedohet, para më se ju fitoni, ose ju fitoni, bisedoni me një partner. Po. Se shqiptarët në mund fitojnë shumicë absolute. A do tjetë ajo njëpi para kushteve? Po. Një para kusht dhe jetë bugjeti, një kjo, po. A do jetë prokuroria speciale, kur ne dim, edhe kemi shumë tjarë se partnerët tonë ndërkomtarë, veçanë i shtetë të bashkumet Amerikës, insistojnë veprimin e pa kontestuar prokurori speciale. A do ta keni edhe atë në bisedë? Zotri... Mund ta ne kuptoj se po duhet të them se duhet të jepet pesha saj. Zotri Alberti, vetë qasja dhe kyqe e Partisë Demokratike Shqiptare në negociatat, të cilat ishin edhe në Prishtinë edhe këtu në Shkup, ajo demonstrojë që ajo është për të dalë nga kriza dhe do të japet të gjithë angazhimin e vet, potencial të resurseve dhe kuptohet do të jetë në vijë me bashkësinë ndërkombëtare dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës si aliat të vetëm të shqiptarëve, në të themi aliat të ngushtë apo të afërt të shqiptarëve, që një gjë e tillë, këto që po ndodhin në Maqedoni, një herë për gjithmonë të mbyllet kjo kapitin dhe kuptohet se askush nuk mendon, as mendon, as që guxon të mendon në Partinë Demokratike Shqiptare që të ndërpritet puna e prokurorisë speciale. Ne një ndërkushtet të tillë, një ndërkushtet e negociatave të cilët janë, do të thot pika kryesore, kuptohet që kemi dhënë signale dhe kemi dhënë shumë argumente që ne jemi për prokurorinë speciale dhe ne mendojmë ajo të vazhdojë dhe kuptohet që s'ka fosë që ndalë. Zoti Kuçi, cili është qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Ndërtimin, sa i përket shkrimit pyetjeve konkrete të zotit Musliu? Para se të vazhdojë të zoti Musliu, të një pyetje që më vetëm nuk kuptohet pasi Bashkimi Demokratik për Integrim politikat e saj i harton në vijë të përhershme kontinuele me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian në negociatat e ardhshme. Thonë, është e prerë dhe është zotim i prerë i Bashkimit Demokratik për Integrim. Nuk pranojmë asgjë më pak se vendosje konsensuale ekonomike, barazi e plot ekonomike dhe integrim dhe finalizimi integrimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Për finalizim të bisedimeve në NATO dhe në Bashkimin Evropian, pa tjetër se duhet të themi po në të gjitha pyetjet që më para i parashtruat. Po sa në rësa që e kuptova kolegun, po, se sa kjo përgjithësi, sa po, do t'i mbetemi deri në fund këti premtimi, se dhe në bas 11 djetorit do të qëndroni në këto tani që po i... Mishif, është pak ne i vetë mendohet, ne kemi pa gjithë obstrukcione që i ka bo, veçen që vëmora të pëmëne, tash nuk duhet ta kontestojmë atë qështje, pa tash nëse dëkush që është i akuzum, vëndojt pozita negociatash, ai sigurisht do të insistojnë që pjesa e cila rrezikon atë edhe personalisht, tash nuk funksionon. Mos funksionon. Edhe unë e kuptoj se para kusht për Unionin Evropian është edhe ato reformat urgjente, edhe të dalin nga përgjigjja. Absolutisht. Po ato nëse vendohen me një grup, ato atëherë mund të relativizohen. Çështja e prokurorisë speciale është çështje e veçantë. Çështja që nuk nënkupton këthimin e institucionave dhe rrugën e drejtë, po këthimin e besimit qytetarëve në institucionet. Pra ndaj, dushat ndajt si qështje prokuroria speciale, se ne edhim, edhe tash, edhe raportet e Unionin Evropian, thonjë se për të funksionu në mënyrë adekuate, prokuroria speciale duhet, ose pjesë e veçantë e gjyqësorit, ose gjyqë i veçantë, e policie veçantë, në më thonë, nënkupton disa aktivitete, pra ndaj, unë nuk e kontestoj, thashtë, nuk kam asë një dilemë se subjektet politike shqiptare nuk e përmbajnat, po mendoj se negociatet e ardhshme, kjo si pik, a duhet vëndohet e veçante dhe në negociata, a kjo vetë vetë ju, pasti disa persona prej palës tjetër do t'i largoj prej negociateve, se kjo pik e rezikon si të më, edhe, u a rezikon edhe fatet individualit disa personave, a them prapë se për shqiptaret është kjo me një rëndësi kruciale, jetike, se edhe kam pas dëm, po edhe kemi pas dëm për gjyqësorit
Se për këtë prokurisë speciale, ne duhet të themi hapur që kjo nuk është vetëm e Maqedonin, po për tërë Balkanin perëndimor, dhe kjo nuk varet shumë nga parti politike shqiptare apo maqedonase. Kjo dhe më thonë është një përgjithsi dhe një inkuadrimi asaj që bënë bashkimi Europian dhe Sheba, që në Balkanin perëndimor të dekriminalizohet politika. Normalisht individ caktum brenda partijë politike, cila do qofta jo, të cilin kanë keq përdorë me pushtetin, do shkojnë para përgjësis dhe nuk do të hikin asaj pune. Po ajo që duhet të them unë që shumë çështje, më thënë, viti 2017 që vetëm për Maqedoninë, po e Kosovën, Shqipëri, vit vendimtar. Prandaj unë insistoja gjithmonë në për deklaratën e mia, insistoj që shqiptarët mos përçajnë votën, sepse atë do psohet faktori shqiptar, cila do qoftë parti do fitoj për shemb. Është mirë unifikimi i votës shqiptare që mos jenë pjesë e disa agjendave të cilat nuk ja duan të mirën shqiptarëve. Dhe unë edhe një herë them për të dy përfaqësuesit të partive politike këtu. Sa do dëmtoj Aleanca për shqiptarët, Partinë Demokratike Shqiptare, dhe sa do dëmtoj lindja me BES Bashkimin Demokratik për Integrim, pasi nuk mora përgjigje. Kështu. Çdo konstatim dhe çdo vlerësimi juaj si analist është kuptohet që është për të analizuar tek ne partitë, por unë them një sen që të partitë politike edhe me ligjë, po edhe nuk kemi të drejtë, as kujtë jam ndalojmë atë drejtë që të formon parti politike dhe të dërnë në trek dhe ta provon vetë vetëm. A do të ketë legitimitet, apo nuk do të ketë. Me një farforme, gjitha këto ndodhit, apo në gjitha partitë politike të cilët i përcjelli, aliansa se saj dëmton Partinë Demokratike Shqiptare. Mendoj që asë pak. Nga arsyeja se, po flasë për njësi nëmër një, kuptohë që do të ketë ndame një pjesë, themi, të votuzve shqiptarë, nga arsyeja se ata nuk kanë alianca ka të bëje me pjesën e partisë e cila është një pushtet që është nda nga ish generali i tyne Gzim Ostrejni dhe ishtë edhe momentalisht deputeti i cili është aktual në Republikën e Maqedonisë dhe partës e njësisë nëmër një, që do të thotë se ai do të merë vota ma tepër tek pale e këtyre se sa tek ne, sepse ato të cilët kanë idejën gjaferisti, idejën e menduit, askush nuk e voton atë. Nuk e veton komandant Qufën, nga arsye se i njëti komandant Qufa, 15 vite ka qenë bashkë mendimtar dhe bashkë veprimtar i Bashkimit Demokratik për Integrim, që të cilën e ka luftu Partinë Demokratike Shqiptare. Dhe e dyta, edhe personalitetet e BES-ës kanë qenë antar, më mund të them, në formë strukturore dhe jo strukturore, apo afërsi të afërt me Bashkimin Demokratik për Interim, edhe kuptohet, ato kanë dalë nga politikat e dëshume, nga politikat jo parimore të Bashkimit Demokratik për Interim, dhe kanë formu partinë e tyre. Që do të thotë, ne nuk jemi kundra për asë një partijë se cila është formuar, ne mendoj që tu pasurohet pluralizmi politik në Maqedoni, dhe kuptohet që të gjithë këta ne kemi themi ne me Bashkimin Demokratik për Integrim nuk shkojmë në koalicion, veçanërisht nëse këto partit do të establohen ose do të vinë në shprehje, kuptohet mas zgjedhjeve kryetare kur të marrin verdiktin e popullit, do të bëhen ftesë publike dhe kuptohet do të ketë një platformë të përbashkët dhe njëherë për gjithmonë që shkohet në ndryshime dhe përmirësime të kushteve dhe gjendjes së mirëshme të cilës shqiptarët kanë pësuar dhe përpërjetojnë këto 15 vite. Zoti Kuqi, shkur dhe të më të lutëm përgjigje në... Pyetje e qëlluar e profesor Selës. Nuk mendoj që dëmtohen subjektet politike shqiptare, unë mendoj se dëmtohet Shqiptaria. Mbi gjitha tani më kemi dhe mund të flasim nga praktika se që farë ndodhe në zgjedhjet e vitit 2011, kur aso kohë njëri subjekt politik në zonën zgjedhore numër 2 për 36 vota nuk mori deputet dhe u humbën 8000 vota të shqiptarëve, të cilët nuk u përkthyen në një mandat. Thënë, kjo ishte një humbje e madhe për shqiptarët. Nëse kësaj humbje ja shtojmë edhe rezultatin në zonën zgjedhore numër 1 kur Demokracia Re dhe RDK më duket se edhe ata përçan votën shqiptare dhe për pak nuk arritën të që gjitha të forcë politike ta shprehin në një mandat apo ta përkthejnë në një mandat, këtu më kemi një praktikë të qartë se
në vitin 2016 nuk dëmtohet Bashkimi Demokratik për Integrim, por ama dëmtohet faktori politik shqiptar. Bashkimi Demokratik për Integrim do të jetë fitimtar, por ne kërkojmë ngulm që të jemi edhe vendimtar, duke e ditur faktin se rezultatet ndoshta të këtyre zgjedhjeve do të nxjerrin një rezultat të ngushtë në mes dy subjekteve politike në kampin Maqedonas dhe Bashkimi Demokratik kërkon me ngulm që të jetë vendimtare. Këtu do të shtoj është interesante se në gjithmonë para çdo cikli zgjedhor paraqiten parti të reja, të cilët e dëmtojnë Indin, Tabanin, por edhe votën e fuqishme shqiptare. Unë të them këtu kam lavdata për Partinë Demokratike Shqiptare, e cila 15 vite me radhë përpiqet ta fitojë Bashkimin Demokratik për Integrim, nuk ka sukses, por ama me ngulm ata sërish në zgjedhjet e ardhshme dalin me platformën dhe në kontinuitet humbin. Por ama këtu kam kjo është për të bërë në një analist shkencore, profesorë, të analistët e ndryshëm politikë, se prej nga kjo fuqi që gjithmonë 6 muaj para çdo cikli zgjedhor, dalin subjekte të reja të cilët në zgjedhjet e ardhshme më nuk i kemi. Humbin, disperzojnë, sakatojnë votën shqiptare, e pamundsojnë një votë dhe një mandat të fuqishëm shqiptar, dhe nga ana tjetër në zgjedhjet e ardhshme ata nuk i kemi. Nëse ka mundësi pak të replikoj. Ministri kur flet gjëra çka i kanë ato se më varë, nuk e di a e ndëgjon vetë vetën apo jo. Thot ne kërkojmë thot legitimitetin e popullit, kemi një mandat të fortë. Po mandat më të fortë se tash 20 deputet. Edhe asgjë nuk jeni të mund ta detyroni partnerin e juaj koalicion. Shumë kemi detyruar. Ja, ja, as të lutem. Vetëm kemi detyruar. Lutat nuk ndërhina, pa në pak ma sjellshëm. Unë po flas në bazë faktëve dhe ato të cilët janë në sipërfaqe të cilët gjithë ne pe i shohim atë pe i prekim. Unë nuk e di sa herë duhet të kërkoni mandatin e popullit dhe keni pas. Nuk e më thonë, a i keni pas me vjedhje, a i keni pas me shantazhime, a i keni pas me falsifikime. Ajo është çështje e prokurorisë që është në etapë për ta tregu dhe dëshmu se si keni pas gjedhet, se ajo edhe në parlament nëse më kujtohet, kur ishtë një nga komisionet, tha, s'keni legitimitet, as kretari, as ju, i dim se si keni anë në pushtet e i në ullë në këtë karike, nëse zgabaj. Edhe ju vërsullën të gjithë këto që janë pushtet me ofendime, me gjërat të pa një të hishme, po si të qoftë, pele anë tjetër. Ta është prap ju dini me një slogan, bashkë vendosim, unë dhe një sen, ju për diçka personale. Ju e keni humbur në dishmërim me qytetarin, me shqiptarin, nga shkaku se ju ka ra e mira në krye që 15 vite që jeni në pushtet, edhe absolutisht nuk e shifni se shqiptar nuk kanë ujë për pije, shqiptar nuk kanë çdo familje shqiptare me zi kalon mujë për eksistencë, dhe bashkë vendosi, po shka bënë atë i bashkë fundosët shqiptarët, 15 vite i bashkë fundosët, por atë arsye, mosëm kesh kuptohë ministrë, asë një kur flasë, edhe kur paracitit e mija janë pak arogantë, ose kur janë pak paracitit, mendojnë, nuk e ngritë e zërin për të ofendu, ose për të po thjesht, unë dhe ti, unë në qytetin e Shkupit, ti në ministri, ati ku je, i je për lafaqohësh me një rezistencë të papam nga unë e palës të tjetër, dhe gjithmonë, unë thema ti që ka ndodhë, edhe në këshimën që për arogancën që thash, 570 milion, arogancën e vëmërë dhe përmënajës, ndaj BDI-së. Jo, rasisht, ne do të thëmi të rëqë. Êshtë shumë ndershme, është shumë logike, është shumë njerëzore. Thuish, më falë, unë nuk mund të arri këtë program. Më falë, a që ishin mundësit e mija. Më falë, përpjekit e mija, ju edhe unë duhet jetë kështu, por nuk mund të abindi partnerin të vëmërë dhe përmënajës për të qurë proceset. Para mendoni, të thujme po dy hemrat e shkollove, sot e kësa e dite është diskutabile, në qajirë. Por shka flasim, kuqe, por atë arsye po të them, e ja kini pas mandat, ja, thoni, shumë ma e sinqerë thoni, në falni, kërkojmë falje, kur tilni të kërkojmë falje, publikisht, dhe thoni, ne kërkojmë falje se shqiptarve nuk i mundësuam të kenë ujë për pije, shqiptarve nuk i mundësuam një jetë më të mirë,
shqiptarëve nuk kanë infrastrukturë sikur që kanë pala Maqedone. Shqiptarëve investimet ku janë pala Maqedone janë shumë më të mëdha se pala ose zero ku janë vende shqiptare. Në këtë formë beso që populli do t'ju beson dhe populli do të ketë një mirë kuptim. Mirë po arrogancën dhe formën e juve që gjithmonë ne kemi bën, ne kemi bën. Haj parashtroni pyetje pse s'e ktheni në mënyrë kronologjike. Vitin 2011, nëse të kujtohet ju jeni analist, e fitut verdiktin e popullit, po. Në shkrimit të koalicionit, gjithsesi që vazhdimi të koalicionit të vëmërov me BDI. Çka do lideri juaj? Tha këtë mandat do ta harxojmë për rastet e Hagës. Për katër raste të cilat është mbaruar, në 2002-ën është mbaruar ajo. S'kemi çka të flasim për një amnestion. Këto janë harxhuar, thonë, do ta harxojmë për rastet e Hagës. Edhe një mandat tërë për tre persona. Vall, a ja vlen shqiptarët për mua dhe për ty të vujnë tre vite për të shpëtu kokën dhe shpirën tëve? Të lutem. Ti ku që shkur që të kalojmë bllokun tjetër për pyetje. Bashkimi Demokratik për Integrim ka të arritura me të cilët i gëzojnë edhe fëmijët, edhe bashkëfamiliarët e doktor Aranës, me që shumë angazhohet dhe përpiqet ta kthejë temën nga niveli kombëtar në çajirë. Bojrum të flasim ku mëson fëmiju i doktor Aranës dhe ku ka mësuar më përparë zoti Arana. Nuk mëson të ato ku i keni partizuar dhe i keni qenë arsimtar të cilët nuk janë adekuat dhe nuk janë të se i ri dhe ndëgjom, më tha. Po jam thonë, a e din, ama e din çu po tregon. Ne më thon ndëgjom se un kam një edukatë. Okej, urdhno. Ma akuzove para për prindin që ka qenë PDSH, nuk ka qenë. Ka qenë PPD. E di pse ju djeg gjua se gjithmonë humbni në çajir. Keni qenë juaj që keni dalë në Demokracinë e Re dhe prapë jeni kthyer në PDSH. Ne gjithmonë jemi në BDI, fuqishëm mbështesim komandantin Ali Ahmeti dhe fuqishëm qëndrojmë pas çdo arriture të bashkimit demokratik. Si Mark Engelsi e keni bërë. Tani a do ndëgjohemi ose jo? Rreth asaj se, do me thënë, gjithmonë akuzoni, bërum ju çfarë keni të tregoni dhe të promovoni, ku është platforma juaj. Thënë, ju gjithmonë mereni se BDI-ja e bëri një hap dhe thënë, jo, ka bërë shtremt ose ka bërë drejt. Bashkimi Demokratik në për integrim, në kontinuitet po realizon atë që e premton. Bashkimi Demokratik për integrim. Shumë çka. Atë që edhe ju jeni, më thoni, ku punoni atje në klinikën universitare në Shkup, është e përmbushur me doktor me mjek shqiptar. Aty nga poshtë deri lart flitet me gjuhën shqipe. Atë që një vit, se një. Do më thonë, para viti 2001, kur ju thoni që i keni përfaqësu shqiptarët, nuk është fol askund shqip. Tani në çdo institucion frymon shqip, nga çerdhet në çajir, në shkolla, në spitale, gjithçka frymon shqip. Bashkimi Demokratik për Integrim shkoi edhe aq më lart, sa në vërshimet në Asambek hyrin në shtëpitë edhe të kryetarëve të degëve tuaj, të cilët ju nuk i vizitonit. Bashkimi Demokratik për Integrim bën punë, realizon projekt, realizon në çdo katund, fshat, rrugë, rrugic, projekte të shumta të cilat i gëzojnë edhe fëmijët tuaj, zoti Arana. Universiteti Nën Tereza është një arritur mëse e madhe, zonat e lira të shumta. Flamuri kombëtari, cili sot, si askund tjetër, valvitet në për institucionet lokale dhe institucionet tjera, atë flamur kombëtar të cilët politikat e juaja para vitit 97 dhe ajo frymë që ju pare se promovuat, nuk arriti që ta ngrit asë në Gostivar, asë në Teto, më thanë, dhe mbaz mbarimit të kësaj periudhe me zgjidhjen e problemeve etnike, tani Bashkimi Demokratik për Integrim del dhe thot, asgjë më pak se vendosje konsensuale ekonomike dhe barazi e plot ekonomike. Në të gjitha ciklet zgjedhore, dhe me thanë Bashkimi Demokratik për Integrim, atë që premton, jo vetëm që nuk realizon, por realizon edhe më tutje. Një thënje latine është vox populi vox dei, zëri popullit është zëri zotit. Nëse nga viti 2002 deri në vitin 2014, zëri i popullit ishte fuqishëm pro kryetarit Ahmeti, i cili jo vetëm që ndryshoi statusin politiko-juridik të shqiptarëve të Maqedonisë, po ama e bëri shqiptarin që të ndjehet më mirë. Shkupi sot frymon shqip, Tetova sot frymon shqip, e gjithë Maqedonia veri perëndimore sot frymon shqip. Pavarësisht se sa janë deklaratat dhe sjelljet e juaja ironike, por ama zoti Arana, me ironi, nuk të qajnë popullin në askund.
Bëjrëm nga të regoni se qëfar keni për të zgjidhë problemet. Ja, ja, ja. Cëllën, më falë, nëse ka mundësi. Cëllën ndërmarje publike për edhe në qytetin e Shkodrës. Jo, hitë një të nënqë, ja, edhe shë atje, fush të pon. Të lutem, ndëgjom tash, ndëgjom pak. Më fanë, hypin e nënqë, në spital. Ndëgjom pak, banë pak parlamentarë dhe kupto pak, se ta si iri. Cëllën shkollë për donë që nuk respektohet ligjësia. A themelus është, thuja, nëse ka mundësi regjia, Anton. Këto janë shkolla që përpara shqiptarjas nuk ka shkë. Në Maria Tiri tani kemi pak, dëgjom pak, dëgjom pak, dëgjom pak tash. Jo, unë jam të thënë. Për të vërtetë, okay. A më fytyte? Unë një sen po të them. Ata shkel kanë shqiptarët në Maria Tiri para 2002-shit. Unë një sen jam të thënë. Sot në Maria Tiri kemi 25% të shqiptarëve. Ju të cilët ju shlirimtarët në Thojzë, pse në Thojzë se unë i njoh shumë mirë kush janë kanë qenë atje dhe për çka kanë ikë me sinë. 25 vjet humbin lagjën. Jo, jo, nuk është problem ba humbi, ama janë faqe bardhe. Pasi nuk e vjedh votën. Faqe bardhja, as nuk e kum vjedh votën, as dhe, nuk në hipotekat. Mos më detyrohet as jam personale të zbresë nivelin e ulët atë se unë ti tregoj edhe dëgjonat të cilës sot e kësaj dite nuk i kishë gjithë. Ma të lutem, mos e ul. Do të thotë, kjo ndërmarrje publike. Parku i Zelenit thashë parçet e Gjelbënimit. Ku e keni bërë këtë fotografi? Kur dush, çetash, çetash. Këtë unë kum demonstroj. Këtë fotografi, doktor, çetash i na bosi dhe foto brune. Jo, jo. Është problemi shqiptarëve se si ti zgjidhim problemin. Jo. Do të thon politikat e dështuame se ju po çdo punë shkruan shqip. Po. Askund. Ai hyni në JSP në autobus. Urdhno, urdhno që JSP ka më treguar edhe JSP. Më thonë në mënyrë elektronike shkruhet në gjuhën shqipe, po nuk e di kur i ke fotografu, më duken foto të vjetra. A ka një mundësi të ndëgjosh pa? Po, do të dëgjoj. Urdhroni doktor. Regjia tash mbas studios, unë, ti, Alberti, edhe zotëri Ilberi, shkojmë të cilin do institucion, që këto që ti përmeni, nëse nuk janë të vërteta, unë kur nuk dalë para opinionit dhe nuk mire me politikë. Asnjëherë. Jo, të lutem. Jo, ba, jo, tash, jo. Aja Idris, sa herë ka thonë lideri juaj nëse hupi zgjedhje smina me politikë? Unë po flas për vetë vetën. Flasim për platforma. Lutem, unë po flas vetë. Mund të për vetë vetën, lideri ka thonë, nëse humbi zgjedhje të shkoj të shpia. Në gjom ditë shka, a ba, nuk i personalizoj debat. Jo, një sen. Lej fotografi, të shojmë platformën, doktor. Fotografit janë dëshmi. Unë po të redoj një sen. Nëse nuk janë të vërteta, këto që ka flasë unë, për çdo gjerë, shkroj. Sa profesori i ke në shkollën e mesme? Dëgjon bet flas pak, çfarë dëgjon? Dëgjon pak flas më zën do të mesnuri. Nëse për gjitha deklaratat e mia, unë maj përgjegjësi personale. Dëgjon, tash unë po flas këtu. Këto që i thon këto dëshmi, nëse nuk del e vërtet një sen çka them, unë nuk mirem kur me politikë edhe nuk dal para popullit të gënjej sikur ju që gënjeni. Do të thotë edhe zotëri Ilberi, zotëri Alberti, ju mbas emisionit shkojna ku të kish shef, ta vizitojmë ndërmarrje publike, qoftë që e thuen qarkullimin publik, qoftë parçet e gjelbime, qoftë fakturat që vin, a vin dy gjuhë tujt, një gjuhë të vin. Ku të kish shef, ose shkojmë të kryetari shtetit, ja shimni në përrrugë, këtë e shimni non stop, ku shkojmë në përrrugë, këto këtë e shimni non stop. Do të thotë, absolutisht kanë shumë keq, i detyrojnë shqiptarët me shkrujtë edhe në gjunë kirilicë. Jo, ki detyrojnë. Jo, po ja shefe, ja urdhna, emri, i kun fotografu. Jo, i kun fotografu. Mirë, tash e kërëmi, okay, fotot vazhde me dhe të rëmë. Tash ndalë, jo, është problem. Nuk, dash të bisedojnë. Parashtrove shumë gjëra të cilët vendosjen, parashtu që, jo, parashtu shumë gjëra të cilët e. Jo rastisht, du të them se këto gjërat të cilët i thetë ministri, që zhoja se kini verdiktin e kini atë, nuk qëndrojnë dhe as pak, por është shumë më rëndësi se shqiptarët pajtohesh, shumë është më ndershme dhe shumë është më njerëzore të pajtohesh se shqiptarët janë gjendit mjerushme. Shqiptarët atë që e fletë, jo flitet, frimohet, ketë, jo frimohet. Unë e shofë edhe kështë nëzirë fotografinë e partë Aljametit, për zotin nuk jeni në regu. Edhe në aspektin fetar, për në aspektin koptar, nuk mundet ngritet kult një personalitet. Nuk mundet që ju bo një shirkë, i një të bo shirkë. Kini arru të mjetë, ja, të në qëfar post e era më vante zotin Paci. Ndëgjom. Lejat më bet, ashtë të folim për platformën. Po flasim për forma, nuk nga premtonë dhe forma të cilët ju shprejeni, unë dhe të ceki, këto janë matë vjetër, e di se ti i ri, si kupton dëgjona, në zërin e Kosovës, në vitin 1991, ka qenë një revistë,
aty te ke dervish eseist, shkrimtar, kritik letrar, kështu më thon te kështu. Ka pas një citat, sa shumë citate dhe din Alberti ka shumë vulgar. Po do ta përmendim një citat pak më të but, pak më të mirë. Thot në Bashkimin Sovjetik ekzistojnë spitale speciale për shpërlarjen e trurit, gjithsesi atyre si të cilë shohin pamjet e deformuara. Unë kur thom keq, ti ta kanë shpërlar trurin. 153.000 shqiptarë kanë trurin shpërlar. Lutem, 153.000 zemra dhe shpirtra shqiptarë që votuan në diametin me fatkeqësi po them. Kanë fri, mos fol diçka. Zoti Albert, ne kem patjetër të kalojmë edhe në bllokun tjetër se koha nuk na premton. Për dallim nga zgjedhjet e tjera parlamentare, për herë të parë në këto zgjedhje, dy partit politike shqiptare parlamentare theks në fushat i kanë vënë çështjeve ekonomike, punësimeve, zonave ekonomike, ndërsa për çudi, dy partit politike maqedonase hodhën në shesh dy teza shumë të nxehta politike që ka të bëjë njëra me përdorimin e gjuhës shqipe në tërë territorin e Maqedonisë, që do të thotë federalizimi dhe kantonizimi. Sa mund këto tema të nxehta të reflektohen pas 11 dhjetorit. Të lidhe më ma që sa këto do të ndikojnë edhe në ullin e një tryezet të përbashkët për të negociuar për formimin e qeverisë së ardhshme. Që fkene nuk është ere parë që bisedimet para edhe mas gjedhjeve nuk korespondojnë. Po mendoj si këtë herë vëmendja e qytarve, debati, diskursi politik që është bëpë, që ne kemi pas një kriz pak ma gjatë. Të më nuk është debati për këto çështje nuk është aqë i freskët, po është pak ma i gjatë edhe disa temat nuk dhe të mund të nashkallohen. Pse ndodhë të subjektet politike shqiptare insistimi në zhvillim në ekonomia, është përshka këse edhe nevoja. Ate, do me thonë, partit politike i përshtaten, është normale, ti përshtaten qytetarit. Edhe ato tema gjithsesi kanë gjenë prezente edhe të popullata shqiptare, pak ma shumë, ne kemi pas edhe migrim shprekur, edhe ekonomia e një pjesët madhe shqiptarve varet edhe preko një ekonomisë evropiane, edhe gjdo erë kur atje qalon e i këthemi nevojës edhe domestike, dhe këto janë realitete me cilët balafëqojnë edhe partito dhe u përshtaten kërkesëve qytetarve. Te partit me gjithonë situatë është pak ndryshe, digjuhësia si tem o imponu, përshka këse ne shofim një tendencë lësë dëmës kërkoj vota shqiptarve, besoj se ajo ishte mënyre me cilën mendonte se do afrohet temën e federalizimit e inicioj konkurenti lësë dëmës, VMRO Dopomoneja, përshka këse normalisht është se ato cilët i udheqen disa lista VMRO Dopomoneja tentojnë fokusin e qytetarve të tërjekin pre asaj ku dhem bombat politike cilët i ndigjojshim edhe kriminaliteti i cili vendosja për cilin ndigjuma që ne tash nuk mund të kemi amnezi kolektive dhe të harojmë se qka bisedo është në paratu bomba, po është një pjesë e kampanjës. Të më thonë, së DSM-ja insiston ndigjuhësi në ngrenë si temë për shkak se ne shofim se ka edhe kandidat në për listat të veta edhe aspiron të mare vota shqiptare, mendon se me atë mënyrë do të afrohet votuzve të ne për vite me radhë ne kemi një ramje edhe të daljes shqiptarve, unë besoj se për atë nuk janë atë shumë fajtore partit, për është sistemi i cili është sistemi qeverisës ma që një është ai ku është defekti ma i madhë, edhe nga dhe tjetër tash e kemi një luft ndërmjet lësë dhe mësë dhe mëro dhe pëmënes, lësë dhe mëja thot dy gjuhësi për të marë vota, dhe pëmëneja thot federalizim, edhe mendoj se kur flet për federalizimin, VMRO nuk flet për Maqedoninë perëndimore, ku e dim ne, për shembull, se në komunën e Çajrit ose në Gostivar. Në Gostivar ne kemi tre gjuhësi, po ajo nuk kanë nënkuptuar federalizim. Federalizimi është tjetër koncept, tjetër qasje. Mua pak më befason edhe si të shplokështia e subjekteve politike shqiptare, kur folet për çështjen e gjuhës. Tash shka doli, se ma të interesuam pro gjuhës janë edhe ma kundër janë pale Maqedonë, për thash e pjesë e spinit politik, thash ma shumë besoj se edhe kur flasim për federalizimin i drejtojnë populatës me shumicë absolute Maqedonë, që të ngrejnë atë frigën iskoniket cilën ne edhe kemi, atë frigë kanë të rashegu edhe për sistemit kalum, mos arem nëse para 90-ës shqiptarët ishin fajtorët kryesor për dezintegrimin si pas opinionit publik.
E mendoj që ajo është. Profesor, a mendoni se edhe në shekullin 21 është kartë e sigurt për të luftuar me çështje nacionaliste për të fituar votën? Po deri tani kjo e ka vërtetuar ish kryeministri Maqedonisë Nikola Gojeski që me kartën nacionaliste dhe populiste fitoi që disa herë me radhë fitoi zgjedhjet dhe shumë çështje të cilat kanë tangonin qytetarin këtu në Maqedoni. Qoftë edhe atë maqedonatë, qoftë shqiptarët, por zgjidhjen e çështjeve që i kanë bënë me shtetin nuk u zgjodhën, duke u marrë me politika populiste dhe me nacionaliste. Prandaj, te pala shqiptare pak është ulë, më thënë nuk kemi retorikë të madhe, dihet që shumë çështje të cilat shprehen, qoftë federalizmi apo elemente të tjera, nuk varen vetëm për shqiptarët, sepse janë gjendën për vendet e Ballkanit Perëndimor, por qoftë edhe për Maqedoninë, normalisht duhet bëhet në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara Amerikës dhe Unioni Evropian. Dhe Maqedonia ndodhet në krizë, ka shumë probleme, ka shumë qytete që janë të ngecura dhe shumë liderë politik kanë informacione se çka ndodh mbas 11 vjetorit të 2016 dhe mundohen që këtë vakum politik dhe këtë krizë politike mundohen të shëzojnë mënyra të ndryshme, secili në mënyrën e vet, e cila nuk çon në përparësi, por çon më tepër nga një regres, sepse nëse qytetarët Maqedonisë, qytetarët Maqedonisë është që politikanët, partitë politike, platformat e tyre duhet ta kenë në pikë vëmendje qytetarin e vet, votuesin e vet. Thonë ajo është për ta e shenjtë, votuesi do të ketë e shenjtë. Sepse disa çështje madhore varen në bashkëpunim me zhvillimet rajonale dhe ndërkombëtare. Por kur jemi pas jemi zgjedhje parlamentare, do të thonë këtë drejtim votuesi duhet të jetë i shenjtë dhe prandaj edhe votuesit platforma politike e partitë politike duhet të shkojë sa më afër qytetarit, se qytetarët më ndihmojnë 11 vjetor vendosin aty ku duhet. Sot është dita... A ka mundësi vetëm po, një plotësim. Ka një tendencë e cila duhet seriozisht dhe subjektet politike shqiptare ta marrin për bazë, se ne atë fazën kur i absorbojshim disa ofendime të pa kontrolume të palës maqedonëve të viteve të hershme, në dhejta, u mendoj se tash nuk ka gati shmëri. Edhe duhet edhe në komunikim me subjektet politike maqedonase, veçanërisht partisë më të madhe në pushtet, tregojnë se disa ofendime të skajshme, unë ndigjojshë edhe disa prej tubimeve tyre, për shumë në Kratov, në më thonë, ato kanë fillu të na ofendojnë me atë tendencë tyre për të marrë vota për atyre që frigohen. Unë atë e kuptoj si strategji partijake, po ka një limit për mbi cilin nuk duhet shkohet. Unë e përshëndes, për shumë një si të tema një kontrolim edhe të kryeministrit kur thot i lusë Maqedonisë dhe qytetarët e Maqedonisë. Po ju nëse e përdor një vokabular ku neve na ktheni në ato memorje të viteve të hershme në dhejta ku ne lexojshim në përmure për indiante e vdekur e kështu më radh, mendoj se ajo do të ketë efekt negativ edhe do të jetë një ngadalësim, një problem me cilë do të balafonjohen subjektet politike shqiptare nëse duhet të bisedojnë me persona cilët për shembull ne ndigjojmë se na quajnë indianë kështu më radh. Sot po, vetëm se ju lutëm se edhe koha nuk në... Dhe që ka në rëndësi të themi këto, sepse ne na u përqa, ta një shqie që u përqa vota shqiptare, duke marë për asysh që sa parti politikë të një dojnë, por, duhet të themi këtu, këtë hapur, ne kemi përgjëtësi, unë intelektuale, edhe Alberti si analist, qoftu, që nëse, dikush është i pak naqë, nga partia që pushtjet, apo nga partia që në opozit, për shembull, nëse dikush nga partia pushtet i panashës, që votën të zotë Joranit, që të zja Dinli, që të Besa, po ju të partitë Maqedonës. Po, kjo e nga vishme i madhë. Nëse kam si. Vetëm shumë shkurt. Lutëm se kemi kalu që të limitin koha. Absolutisht pajtohem, kërësisht pajtohem me zotë Albertin dhe zotë Iberin, se mirë për do të pajtohen edhe me këtë rast, se problemin në Maqedoninë nuk janë probleme qytetare. Ato si dojnë të përshkrujnë Maqedonë. Është probleme etnik në mes dy popujve. Edhe gjithë të shqiptarë që kanë shku atje, ato mund zgjidhen vetë çështje personale dhe nuk mund të flasin në verdikte në aspektin në kombëtar. Por atë arsye, shumë gjëra të cilat u than, por edhe ju nuk e thatë këtu, me fjalë të thënë, bashkimi demokratik për integrim 2008 i fitoi dhe kërkoi votën e shqiptarëve se do ta integrohen në Bashkinë Evropiane. Dhe non stop e ka thënë një gjë tjetër, nuk është realizuar. 100.000 punësime nuk janë realizuar. Edhe atë që thot në punësimet që e tha ministri, që thash hinë me një sferë që nuk e njëftë, por gjithë do të sen, prap dhe të rriqë, mështë kuptohen, kanë shumë dështime, një për atime dështime që të shqiptare presit, bashkimin më, në bashkinë evropiane. Jo, edhe ta që thot që do timin bashkinë evropiane. Cili është? Jo,
E tha, unë absolutisht pajtojmë dhe qështje, mirë për nuk pajtojmë ma që do të cëptohet. Mund të humbi shqiptarët votat, nuk thomë që nuk mund. Por nuk du me thonë, bashkimi demokratik për integrimi ka pas 20 deputet që askush se ka pas. Po s'ka aftësi, aftësia, por nuk du të këtë shkuptohen, bra. Zotri, kur ka shku në ministriu, ka dasht mas pak, ti 6 mujtë të mësoj organogram, nuk një vjana. Nuk shkon me njerëz jo eksperiencë, që s'kan eksperiencë. Zotë Rana, krejt në fund pyetja e fundit për këtë debat. Sot është ditë eksperiencë për të mbyllë ju Hromin, eksperiencë Krishtal Lutfiut për të hapur natën, eksperiencë për të hapur zonat e lira, çfarë eksperiencë? Ato që Jugo Hromi... Edhe ju nëse bëjni ministër në moshën 50 vjetë, jeni i ri. Jo, unë kumë pas funksione shumë më të mëdha. Doktor, jeni i ri nëse bëjni tash. Këshilltar ministrit, drejtëtor, kumë qenë. Po, ama, kur të shkoni në një funksion, shkoni për herë të parë. Jo, nën kryetar odës me këtë më qëtë njësë. Qëfar një eksperiencë e zotë të të fiu që zyrtarizoj së bashku me, dhe me thanë, me liderin e pamposhtë shqiptar Ali Ahmetin. Dhe gjom, ministrit, ma shumë Ahmeti është figur e pa diskutushme politike dhe u është bërë dhe keni kompleks për Ali Ahmetit se u fiton gjithmonë tre me Zbe, unë nuk du prap të qështë personale, nuk ka e dy fjallë. Pse nuk del, pse nuk del në debat me kryetarin tim? Se gjithmonë humni. Nëse a qaqi javë, qaqi i zgjutë, pse nuk del në debat? Qëfar do të kenë shqiptarët në një të mirë nga i debat? Ja, jo shumë do të... 50 vite me radhë humni, zëtë Jorana, 5.000 humni. As pak. Konsolidoni radhë. Nuk kam nevoj. Bashkoni me opozitën. Unë i them po të... Në vitin 2014, për përina politike, sepse këto vite shqiptarët, politikisht që tha, edhe zutri Alberti që nuk janë pavarër, në aspektin politik kanë qenë të dënumë shqiptarët, pa kur një farfie pare, mostrën e kje, thuje, rastin e kësaj... Tash mësi ke shqiptarë e rastin, se janë në rastet të ndishme, e ki soportit... Për pik të urta politike... Nuk e bërë... Jo, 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 me thanë është brodeci, janë shumë që shqiptira, po mos ti ke shpërdojë. Mesa për vazalitetin... Tu kemi artë për platformën, të shojnë qytetarët, pëse duhet të votojnë? Unë thashtë që edhe për platformën... Me këtë retorik, po unë i ri jam, i ri është edhe Artani, cili do të fiton, i ri është edhe ju Palini, cili do të fiton. Lutem Albert, tregoni Ali Ahmeti ka qenë i ri në vitin 80. Zoti Rana. Vetëm këtë konstatim. Sa ka pas vjet Ali Ahmeti për shkatër Jugosllavisë? Kush e ka shkatërruar më Ali Ahmeti, lidhja popullore të Kosovës, ai normal që ka bërë me Jugosllavinë ti e vazhdoi. E ka shkatërruar fondet e mëdha të cilat e kanë trajtuar shumë më i ri se un Ali Ahmeti kur ka ndryshuar. Ali Ahmeti na shkatërroi këtë. Po vetëm shkatërroi. Po të shën bosë të shukuria që 15 vjet. Kush më po të shoh? Sa vota keni marrë? Shembull nga gjetur. Shembull i vrajtët njerëzit këtyre. Tregon 2002, 2006, sa shqiptar janë vrarë mbas luftës? 500. A është e vërtetë? Tash, o për 500 shqiptarë janë vrarë. Po, çfarë e vërtetë. Zoti Arona, tash nëse vrasht ti do të thonë sa bëj Ali Ahmeti. 2016. Jo, si rezultati e aty. Qytetarët duhet të votojnë. Çfarë ke bërë ti për të premtuar kuçin? Do hopi shumë hopi, shtroj që ju keni nevojë dhe 24 orë. Jo, ne nuk kemi nevojë. Nuk do të ju Zoti Arona është kandidat. Ne lutem këtu jam unë një koçir. Zoti Arona, ju lutem, ju respektova tër emisionin, ju dhash kohë. Të lutem, a dulëm me platformë politike që ne kërkojmë ndarjen e drejtë dhe proporcionale. Kërkojmë pozita juridike pozitive. Pse këto të njëjtë? Jo, lafet e keni si demushi, po punë të keni si kërkushi. Lafe me lafe. Jo, nësë kemi vrajtë. Që keni realizu? A i vrajtën ma i vrajtën. Që keni realizu? Që vrajtën ma i vrajtën. Zotë Jorana, zotë i drejtën. Në humë shumë në një mbretin. Tregoni qytetarve, premtoni diska. Unë i shqiptarës kam po ujë për pijeve. Tregom, në Serov nuk keni ujë me pijë. Edhe këtë në shkollën fillore 7 mars është 300 mijë euro investim. Jo, shifet, shifet këtë fotografi. Le, këto foto bronon tas të përshëndesim me kemi bashkë qytetar. Ndëgjoj edhe këto ushqime, tash ka çej para 5 muaj. Çfarë ju ofron qytetarëve? Çfarë ju ofron me 13? Shifet vërshimet. Çe xhiria? Zoti, zoti Idris. Tim fletë ja jeton shqiptar. Vërshimi ujë. Zoti Idris. Ju lutem. Ju se jeton aty kë është drejtë. Nuk ka retorik do humni. Jo, me nuk gumbi. Nuk e thonë vërtetën, nuk e thonë vërtetën. Zotë Idris, zotë Idris, keni kohë edhe të regje, në shpushtat dhe për të ti. Jepi të të i lakodoni të gjitha këto në kërkesa. Oj, ju me kini, oj, kini vjetë shqiptarë, di kini vjetë, e dini qka kini bërë shajrëve, kanga harbe, bangladeshe nga. Zotë Idris, vetëm ju lutë, kërrejt në punë. Zotë Idris,
Të lutem se zoti Jonana nuk e shfrytzoi debatin të promovohet si kandidat. Ne ta shfrytzojmë edhe 3 ditë kapu. Dhe hum këtu për vazhduesi partisë politike për tregu të gjitha rrënat dhe mashtrimet e juve. Nuk u marr zoti asnjëse, nuk jam me pasi. Zoti Jonana, një pyetje konkrete, pyetja e fundit. Sot është dita e fundit e publikimit të anketave për zgjedhjet parlamentare. Sa i besoni atyre dhe sa të realta? Shkurt të lutem. Ne nuk do të hymë në ato të cilat po që si janë panvaro dhe nëse e bëjnë punën në aspektin profesional, absolutisht që duhet të besojmë mirë, po edhe atë që e tha Albert, edhe gjithë shka, në Maqedoni është e politizume gjithë shka. Dhe normal, kush e pagun, a i do t'jape, do t'jam bajonën. Kështu që mës mirti, do të tregojë me 11 popli, do të thotë se ku kujtë t'jape verdiktin dhe besin. Ashtu si që tha dhe para folësit, anketa ka të shumëta, të gjitha anketat bashkimit demokratik për integrim del fitues absolut, si 15 vite me radhë, por anketa më e mirë është ajo se çdo antar i bashkimit demokratik për integrim, çdo shtab zgjedhor, duke filluar nga shtabi qendror zgjedhor, çdo antar, militant, funksionar i bashkimit demokratik për integrim, po traket në çdo der shqiptare në emër të Ali Ahmetit, për të kërkuar votë për Ali Ahmetin, për të kërkuar votë që Ali Ahmeti të jetë vendimtar, për të kërkuar një votë të fuqishme dhe një mandat të fuqishëm për të realizuar gjithë ata që ne po i premtojmë. Anketat më të realta i dim të gjithë ne, i dim shkupianët, i dim të tovara, domethënë, në të gjitha derat që po trokasim fuqimisht po na mbështetin qytetarët, kemi një energji pozitive, një energji optimiste me bashkëqytetarët tanë dhe kështu që anketa më real do të jetë me datën 11 dhjetor. Zoti Albert, shumë shkurt, anketat orientojnë apo dezorientojnë votuesit? Ka një numër qytetarësh konformist që është, edhe jo këtu, edhe në tam botën, është influencohet për anketave, një numër shumë i madh nuk u influencohet për rezultatet të anketave. Po mendoj se atëherë kur janë të porosit të fingume anketat, janë pikërisht kur duan të targetojnë këto qytetar, a dhe njerë dune dhe shkutojnë situatë. Ne pam një anket që e kishim për një institut i cili është pjesë e subjektit politik, të nëtoj ta... Pa, unë e pash anket në fundit. Mram ka një numër aty që është numër shqetsus, është numër i atyre cilët janë të vendosur, po nuk duan të shprehen cilën subjekt do ta përmbajnë, edhe mendoj se ajo është ajo përqindja, ai kvantum votash, të cilët gjithë do ta aspirojnë dhe do të tentojnë ta marrin, po është lufta është këtu dyfisht të subjektit politike shqiptare, këtu paraqitet thash edhe parës një subjekt Maqedonas, cili aspiron vota shqiptare, me këtë çështje duhet të merren subjektet politike shqiptare se nëse diçka ndodh ajo do të ketë efekt pak më afatgjat që do të influencon pastaj edhe në kapacitetin kolektiv të organizimit për drejtat e për drejtat e shqiptarëve, po mendoj se ajo është edhe përgjegjësi edhe bare e subjekteve politike. Unë mendoj që duke marrë parasysh atë që e kemi përjetuar dhe atë që qytetari nuk ka shumë besim tek mediumet apo institucionet të tjera, do të thonë nuk ka ndikim të madh, nuk do të kenë këto anketa. Normalisht kanë shfaqur debat tek njerëzit, opinionistët apo nëpër kafene e kësaj radhe. Por unë do të isha thënë për fund që të gjithë partitë politike nuk do dalin matematikat ashtu siç kanë dëshirë ato. Zoti Orana, zoti Kuqi, unë ju dëshiroj sukses edhe në këto 3 ditë të fushatës zgjedhore dhe të shpresojmë se me 11 dhjetor sovrani qytetari do të notoj të gjithë atë që gjatë kësaj periudhe ju premtuat. Zoti Albert, zoti Albert, ju falenderit për pjesëmarrjen në argument. Shkues të nderuar, ndoqët debatin e zgjedhor në argument. Miru pafshim deri në emisionin e radhës.